Golfin 7.5. Keni pa më shumë karbon se kaq në në makinë, air intake-un, i kena bu cold air intake kit. Gjithë to qa janë plastike, janë bo karboni. Gjitha, edhe kjo antifrizës. Edhe i ka dhonë pamje shumë bukur. S'ka ngel gjo këtu plastike nga këto kapakët gjona. Shumë, shumë e bukur. Tash i këto të 7.5 janë me 245 kuaj fuqi, edhe 350 Newton për metër torque. Kanë pas edhe version performance me 245 më duket. Pastaj të rëja ka 300 ky motor, por kjo është me diferencial para. Prap goxha fuqi ka. Se janë bërë shumë gjona, por duke fillu që këtu, që një më shumë, me fut më shumë ajër mrena. Është bë muffler delete, turbo intel, cold air intake, stage 1 besoj e ka, po do vije turbo e modhe dhe do bëhet stage 14. Do bëhet një 500 kuaj, së shpejti. Për momentin të 300 që do ketë më mërë. Po këto stok kanë 245 e 360 Newton për metër torque. Motorat fort janë, nga s'janë përdor, të S3-shi, të R-ja, të lloj-lloj modelësh, dhe të Macani e kanë përdor këtë motor. Nga s'përdoret ky. Seati, të gjitha këto që janë Cupra, të gjitha e përdorin. Po shumë e bukur. Tani ta shohim edhe mrena.